Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Sali Berisha është përjashtuar përfundimisht nga kryesia e Partisë Demokratike. Në mbledhjen e kryesisë, e cila zgjati rreth shtator, u vendosë edhe përjashtimi i shtat anëtarëve dhe besullimi i disa mbështetësve të tjerë të ish-kryeministrit Berisha. Mbledhje maraton e kryesisë së Partisë Demokratike, që përfundoi në orën 3:30 të mëngjesit të së martës, vendosi përjashtimin e Sali Berishës nga partia dhe shtat anëtarëve të Komisionit të Rithemelimit. Gjithashtu vendimi për përjashtimin nga kryesia u mor edhe për Vujar Nishanin, Flamur Nokën, Albana Vokshin, Edmond Spahon, Arben Ristanin, Klevis Balliun dhe Keltis Krujon. Në mbledhjen e kryesisë të thirrur mbrëmjen e SH-s u vendos edhe pezullimi disa mbështetësve të tjerë të Sali Berishës, si Agron Shehaj, Belin Kolici, Ledina Mandia, Tritan Sheo, Aldo Bumqi, Çlirim Gjata, Edith Hargji, Edi Paloka, Luan Baci, Oerd Bylykbashi, Lorenz Luka, Mimoza Hajdar Mataj dhe Bledi Himqi. Burimet pra mbledhjes thonë se kryesia ka qenë unanime në vendimarje, ndërkohë në një deklarat për mediat, nxjerr nga Partia Demokratike, thuhet se vendimarja erdhi pas sulmit të dhunshëm dhe të papregatitur të 8 janarit mbi selinë qendrore dhe shkatrimin e saj përmes tentativës dhe përmes akteve të dhunës, kërcënimeve për destabilizimin që imponohet shumicës dënuese të gjitha institucioneve të partisë. Në deklaratë thuhet se kanë 40 tetor dhe nuk ka asnjë akt distancimi nga dhuna e pra precedent. Ndërkohë dënohet me forcë aktet e dhunës, gjua përçarëse dhe retorika që nxit konfliktin mes demokratëve. Të përjashtuarit nga Partia Demokratike me vendim të kryesisë në reagimet e tyre kanë arsyetuar se askush nuk mund t'i lërë jashtë kësaj force politike. Të gjithë të përjashtuarit apo pezulluarit janë pjesë e Komisionit të Rithemelimit. Pas vendimit të madh nga kryesia e Partisë Demokratike për përjashtimin nga partia dhe pezullimin e funksioneve partiake të anëtarëve të Komisionit të Rithemelimit, kanë ardhur reagimet e para e përjashtuara Albana Vokshi me argumentin se ka organizuar, nxitur, dhëruar apo ushtruar dhunë gjatë protestës së 8 janarit, shkruan se nga Partia Demokratike nuk po përjashtojnë dot ata që nuk kanë lidhje me Partinë Demokratike. Sipas saj, vetmi organ legjitim në Partinë Demokratike është Komisioni i Rithemelimit të PD-s, në të cilin është Si pasaj, i vetmi organ legjitim në Partinë Demokratike është Komisioni i Rithemelimit të PD-s, në të cilin është antare. Edi Paloka, në reagimin për pezullimin e ti, ngre pyetje për deputetet demokrat mbi situatën ku ndodhet Partia Demokratike. Si pas ti, janë ata që duhet të zgjedhin se në cilin krat do të qëndrojnë. Do qëndrojnë në krat të njeriu të kapur nga Edi Rama, apo në kraun e shqiptarve e demokratve. Belin Kliçi, i cili nuk urësen kritika ndaj kryetarit Lulzim Basha, i kërkon të zbresë në bazë të shohë se si do ta presin. Ne kemi zgjedhur demokratët e bazës dhe ata të sakrificave, kurse ti Edi Ramën dhe bashkëqeverisjen, shkruan Kliçi. Ndërkohë që Gens Polo reagimin e tij të shkurtër rishoqëron me pyetjen nëse do të përjashtohet nga partia dhe 44.000 anëtarët e partisë. Prokuroria ka kërkuar në gjykat lërimin nga paraburgimi për 34 protestuesit të arrestuar pas protestës së 8 janarit tek Partia Demokratike. Gjykata e Tiranës do të mbajë seancën të mërkurën, ndërkohë që prokuroria ka kërkuar arrest të pije për 5 persona dhe detyrim paraqitje për 29 të tjerë. Shtetasit nga Kosova të arrestuarit pas incidenteve kanë thënë se nuk kishin lidhje me protestën. Prokuroria dorëzoi në gjykat kërkesat për masat e sigurisë ndaj 34 personave të arrestuar pas protestës së 8 janarit tek Partia Demokratike, duke kërkuar arrest të pije për 5 prej tyre dhe për 29 të tjerë masën detyrim paraqitje. Në dosjen e prokurorisë thuhet se një ditë para protestës, në komisariatin digital është bërë një denoncim ku thuhet se persona të armatosur ndodheshin brenda selizë blu. Më pas në rrjetet sociale qarkullonte një foto e disa personave të veshur me të zeza dhe kapuç, mes tyre edhe pastruesja, ku ka nisur verifikimi i tyre dhe roli që ata kanë pasur në selinë blu. Hetimet e prokurorisë janë shtrirë edhe tek analizimi i lëndëve, të cilat u përdorën brenda selizë së Partisë Demokratike në drejtim të protestuesve. Mes arrestuarëve ka dhe persona nga Kosova, të cilët janë arrestuar nga policia, ndërkohë që kanë mohuar të kenë lidhje me protestën. Ata kanë thënë se në Tiranë ndodheshin për të përcjellë një të afërm të tyre që nisej për në Norvegji. Sipas burimeve, disa prej urdhër aresteve janë prirë në mëngjesin e datës 8 janar, ku policia ka kërkuar prokurorisë verifikimin e disa personave për të cilët kishin dyshime se mund të jenë të armatosur. Deri më tani bëhet me dije se nga personat arrestuar nuk
është gjetur ndonjë send I kundraliqshëm. Akuzat për të cilat po heton prokuroria në lidhje me ngjarjen janë prishja e qetësisë publike, shkelja e rregullave mbi lëndët plasëse, djegëse dhe radioaktive, mbajtja pa leje, prodhimi I armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, dhe prodhimi I mbajtja, blerja apo shitja pa leje armëve të ftohta. Pjesa e hetimit për këtë çështje do të jenë edhe marrja në pyetje e Luzim Bashës dhe Sali Berishës, ndërkohë që prokuroria ka deklaruar se po heton dhunën nga brenda dhe jashtë selisë së Partisë Demokratike. Situatë komike dhe të paqartë quan kryeministri Edi Rama ngjarjet që po ndodhin aktualisht në Partinë Demokratike. Pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste, Rama u pyet nga gazetarët për ngjarjen që po ndodhi në Partinë Demokratike. Rama tha se duke u foma, duke referuar ish kryeministit Berisha dhe kryedemokratit Luzim Basha, kanë marrë peng demokratët. Dramatike konsideron kryeministri Edi Rama gjendjen në të cilën ndodhet Partia Demokratike. Përgjegjësinë sipas tij e kanë Sali Berisha dhe Luzim Basha, të cilat I quan kufoma politike. Nuk më rezulton që ka pasur antarët kryesisë të partisë që kanë synuar të marrin këtë godinë me dhunë dhe nuk më rezulton që ne të kemi ndërtuar fortifikime për të mbrojtur prej tyre. Kur mbeten dhe pak ditë nga nisja e sesionit parlamentar ku do të vijojnë diskutime mbi nisma të rëndësishme, siç është dështyrja e mandatit të organeve të vettingut në drejtësi, Rama thotë se mbetet ende për të parë se me kë do të bashkëpunojë Partia Socialiste. Sigurisht që deputetët e Partisë Demokratike, pavarësisht njëri apo tjetrit, janë legjitim sepse janë aty me votën e popullit, por situata është jashtëzakonisht e vështirë për momentin. Edhe do shikojmë si do zhvillohet. Kryeministri ironizoi dhe fortifikimin e Partisë Demokratike, ai tha se nëse Basha do të kishte kërkuar ndihmën e policisë që në fillim, dhuna do të evitohej. Deklaratat Rama I bëri pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste, ku vendos thirrja e Kongresit në datën 29 janar, në të cilën do të votohen ndryshimet në statusin e Partisë Socialiste, ndërkohë që paralelisht Asamblea Kombëtare do të votbesojë sekretariatin ekzekutiv. Nuk kanë të sosur skandalet me procedurat e tenderimeve në institucionet shtetërore. Një I tjetër rëndësohet së fundmit nga kontrolli I lartë I shtetit, I cili gjatë auditimit të kryer në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, ka konstatuar shkelje të rënda të tenderave të ilaçeve, të cilat janë blerë shumë afër datës së skadencës. Po ashtu janë gjetur medikamente të skaduara dhe kancerogjen, abuzimet për llogaritë me shifrën e 4 milion lekëve. Auditimi I fundit I kontrollit të lartë të shtetit ka zbuluar një sër shkeljesh në drejtorinë e burgjeve për periudhën 2019-2020. Abuzimet janë kryesisht në blerjen e medikamenteve të cilat përllogariten në vlerën e 4 milion lekëve. Sipas raportit të publikuar nga kontrolli I kryer në magazinën e ilaçeve, u gjetën medikamente të skaduara që në vitin 2019, por në inventarizimin e bërë në fund të vitit 2019, këto medikamente nuk janë deklaruar të skaduara. Skandali dohet më tej pasi këto medikamente që kanë skaduar gjatë vitit 2019 janë blerë me afat skadence më të vogël se 1.5 vjet. Ndërkohë kontrata përcakton se barna duhet të kenë afat skadence jo më pak se 1.5 vjet nga momenti I pranimit. I njëjti fenomen konstatohet në barnat e skaduara gjatë vitit 2020, ku pjesa më e madhe për tyre nuk përmbushin kushtin e kontratës për sa I përket afatit të skadencës. Nga verifikimet e bëra është konstatuar se në vitin 2020 blera e medikamenteve të skaduara është më lartë se në vitin 2019. Kjo lidhet me faktin se në vitin 2019 janë blerë më shumë medikamente se sa në vitin 2018. Gjithashtu është evidentuar se disa barna që janë blerë në vitin 2018, edhe pse kanë skaduar gjatë vitit 2019 për shkak të mospërdorimit, në blerjet e po këtij viti sasia e këtyre medikamenteve është rritur. Ndërkohë në të gjitha institucionet e vuajtjes së dënimit kanë skaduar medikamente në atë sasi që janë bërë hyrje, duke mos përdorur asnjë copë të vetme. Sipas KLSH, kjo situatë tregon se këto nuk bëjmë planifikimin si pas nevojave reale për medikamente, duke shpërdoruar në këtë mënyrë fondet publike. Një problematik tjetër konstatuar është prania e medikamentit ranitidin, I cili si pas njoftimeve të FDA-s dhe EMA, nuk duhet të përdoret pasi përmban element kancerogen, por drejtoria e burgjeve nuk ka marrë asnjë vendim për të rrëqen e këti medikamenti duke rrezikuar jetën të burgosurve.
Arrest me burg 30 ditor. Kjo ka qenë masa e dhënë në mungesë nga gjukata e Firit për Edina Binjakun, edukatore në kopshtit privat ku humbi jetën një fëmijë 3 vjeçar. 27 vjeçara Edina Binjaku, edukatorja e kopshtit privat nuk mori pjesë në seancë për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike. Gjukata e Firit ka vendosur 30 ditë burg për edukatoren Edina Binjaku, cila u arrestua pasi në kopshtin ku ajo punonte dhe ishte përgjegjëse për sigurinë e fëmijëve, u mbyt një fëmijë 3 vjeçar me lëshën e kapuçit të xhupit. Edukatorja akuzohet nga prokuroria për shkeljet e tërregullores në punë. Binjaku nuk është paraqitur në seancë, ndërsa është përfaqësuar nga avokati i saj, Ylli Asimetaj. Edukatorja ka përfunduar 2 herë në spital për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike pas ngjarjes së rënd. Fëmija 3 vjeçar ndërroi jetë 3 ditë më parë në kopshtin privat Flatrat e Dijes në Fier, ndërsa familjarët e tij kërkojnë drejtësi. Sipas dëshmisë së edukatores 27 vjeçare, 3 vjeçari ka tentuar të marrë çantën dhe ka ngjecur kapuçin e xhupit në varse. E përpasoi është mbytur, ndërsa kamerat e sigurisë në kopsht pritet të zbulojnë gjithçka që ndodhi me vdekjen e një 3 vjeçare. Binjaku ka qenë duke tundur një fëmijë të grupit për ta vënë në gjumë. Në atë moment 3 vjeçari është shkëputur dhe ka dalë nga klasa për të marrë xhupin. Pas 2 minutash, edukatorja ka kërkuar, ku vajti Noa? Ka dalë nga klasa dhe e ka gjetur të mbytur tek varësia e rrobave. I ka dhënë ndihmën e parë, frymarrje artificiale, i ka kërkuar ndihmë, por fëmia nuk ka mundur të shpëtojë. Ekzistenca e kamerave të sigurisë ka qenë objekt debati ku ka qenë ndaja e 3 vjeçarit që ka thënë se nga përfaqësues të kopshtit fillimisht janë premtuar pamjet, por më pas i është thënë se nuk ekzistojnë. Gjithashtu ajo që vjen re është se në këtë kopsht klasat janë me shumë fëmijë. Një edukator i duhet të kujdeset për një grup të madh fëmijësh, duke shtuar dyshim shimet se tragjedia mund të ketë ndodhur si pasojë neglizhencës dhe moskujdesjes. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka liruar nga burgu autorin e vrasjes të ish deputetit Pashko Ujka, Kristian Kelmendi dhe bashkëpunëtorin e dyshuar të tij Marian Kola. Gjykata e shkallës së parë ndryshoi masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Më shumë se një muaj nga ekzekutimi ish deputetit dhe ish kryetarit të komunës Velipoj, Pashko Ujka në Shkodër, hetimet po kthehen në pikën zero. Kristian Kelmendi, arrestuar si vrasës i dyshuar dhe Marian Kola, ndaj të cilit ishte ngritur dyshimi bashkëpunëtorit në krim, kanë lënë qelitë para burgimit. Gjykata e Shkodrës ka ndryshuar për ta masën e sigurisë nga arrest me burg me afat në arrest shtëpie. Mendimi është marrë pasi gjykata ka administruar si provë një video ku pala mbrojtëse pretendon se provon se të dy të rinjt e dyshuar për vrasjen e ish deputetit ditën e krimit ishin në Kosovë. Familjarët e Kristian Kelmendit e paralajmëruan këtë provë ditën ku të rinjt u njohën me akuzat në gjykatë. Përveç kësaj videoje, gjykata e shkallës së parë në Shkodër është në pritje edhe të disa provave të tjera. Përmes videove dhe faturave të ndryshme të blerjeve, avokatët e Kristian Kelmendit dhe Mirjan Kolos pretendojnë se do të faktojnë se ata ishin në Kosovë ditën dhe orën kur ndodhi krimi. Në rast se këto prova do të administrohen nga gjykata atëherë palambrojtëse, do të kërkoj lirim nga çdo akuzë të dy të dyshuarve. Ish deputeti Pashko Ujka, që apo ashtu ka mbajtur postin e kryetarit të komunës Velipoj, ndërsa një si dhe ndërtues u ekzekutua mbrëmjen e 29 nëntorit 2021 pra mbanesës së tij në Shkodër. Ecim të tejmë një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Dyfishohet numri i infektuarëve gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë vëmë dije se situata në 24 orët e fundit është si vijon. Janë kryer 8136 testime, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 2177 qytetarë në këto bashki, 965 në Tiranë, 138 në Durrës, 117 në Shkodër, 100 në Elbasan, 81 në Gjirokastër, 76 në Fier, 73 në Vlorë, 47 në Lushnje, nga 37 qytetarë në Korçë, Sarandë, Lezhë, nga 33 qytetarë në Berat, Pogradec, 26 në Mallakastër, 25 në Kamës, nga 23 qytetarë në Kurbin, Gramsh, Kruj, 21 në Kavaj, 20 në Vlorë, 17 në Tepelen, nga 14 qytetarë në Belsh, Mat, nga 13 qytetarë në Skrapar, Himar, 12 në Devoll, nga 10 qytetarë në Kuçov, Delvin, Patos, 9 në Divjak, nga 8 qytetarë në Librazh, Pemaliaj, Dipër, nga 7 qytetarë në Vaun e Dejës, Kukës, Stropo,
poi Peqin. Nga 6 qytetarë në Prenjas, Dima, Libohov, Mirdit, Malsi e Madhe, 5 në Kulcyr, nga 4 qytetarë në Përmet, Dropu, Selenic, Haz, nga 3 qytetarë në Shijak, Rogozhin, Poliçan, nga 2 qytetarë në Kolonjë, Puk, Fushares, nga 1 qytetarë në Roskovec, Konispol. Jam 15.318 pacient aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 116 pacient, nga të cilët 14 janë në gjendje më të rënduar. Në 24 orët e fundit ka 6 humbje jete me SARS-CoV-2 pozitiv, një qytetar nga Durrësi 54 vjeç, një qytetar nga Elbasani 65 vjeç, dy qytetar nga Tirana të moshave 77 dhe 80 vjeç, një qytetar nga Vlora 80 vjeçe, një qytetar nga Kavaja 80 vjeçe. Janë shëruar 639 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e të shëruarve në 204.099 që nga fillimi I epidemisë. Vjonte jetë e qëndrueshme situata epidemiologjike në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se në 24 orët e fundit, sipas të dhënave zyrtare, janë shënuar 350 persona të infektuar. Nga ana tjetër, për fat të mirë nuk është regjistruar asnjë viktimë nga virusi. Sa I takon të shëruarve, numri I të cilëve ka arritur në 54 persona, ndërsa numri I përgjithshëm I tyre që për fillimin të pandemisë ka arritur në 158.195. Ministria e Shëndetësisë së Kosovës, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar I Shëndetësisë Publike, bën me dije se në 24 orë të fundit janë dhënë 4232 dozat vaksinës kundër COVID-19. Pri fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.697.901 dozat të vaksinës. Deri më sot 791.527 qytetar janë të vaksinuar me dozën e dytë. Nga 7258 testime, 356 qytetar kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast I vdekjes. Sot janë shëruar 53 qytetar, ndërsa numri I përgjithshëm Shëmi të shëruarve është 158.195. Në total, numri rasteve aktive është 2083. Goditet një tjetër rast I veprimtarisë kriminale në fushën e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, ku bën mundur sekuestrimi I 3 kg 200 g lëndë narkotike dyshuar kanabis sativa dhe vihet në pranë nga poseduesi. Bazuar dhe në informacionet e marra në rrugë operative për një shtetas që qarkullonte me automjet dhe posedonte lëndë narkotike, shërbimet e DVP Lezhë në bashkëpunim me komisariatin e policisë Mirdit kanë organizuar punën dhe në Reps Mirdit kanë lokalizuar mjetin dyshuar me drejtues shtetas iniciale DL. Gjatë kontrollit në mjet, shërbimet e policisë kanë gjetur dhe sekuestruar 3 kg e 200 g lëndë narkotike të dyshuar kanabis sativa. Specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve në DVP Lezhë bën arrestimin në flagrancë të shtetasit iniciale DL, 24 vjeç, banues në Reps të Mirditës. Materialet I referuan prokurorisë së rrethit gjyqësor Lezhë për veprime të mëtejshme për veprën penale prodhimi dhe shitja narkotikëve. Tjetra, vjet në pranga 20 vjeçari në Gjirokastër. Operacioni nga strukturat hetimore të drejtërisë vendore të policisë Gjirokastër në bashkëpunim me komisariatin e policisë Sarandë bën të mundur arrestimin e 20 vjeçarit I dënuar me 2 vite 8 muaj burg për armbajtje pa leje, si rezultati të cilit u bë mundur kapja dhe ndalimi I shtetasit të shpallur në kërkim Suriat Roshi, 20 vjeç banues në fshatin Mesopotam Sarandë, të cilët gjykata e apelit Gjirokastër e ka dënuar me 2 vite 8 muaj burgim për veprën penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi I armëve shpërthyese dhe I municionit. Gjithashtu, si rezultat I hetimeve të kryera nga seksioni për hetimin e narkotikeve dhe trafiqeve të palishme në DVP Gjirokastër, rezulton se ky shtetas është njëri prej autorëve të ngjarjes së ndodhur në datën 28/12/2021 në pyllin midis fshatit Kakavi dhe fshatit Dritë, ku nga shërbimet e policisë u gjetën 42 pako të mbështjella me qese plastike, në brendësitë të cilave kishte lëndë të dëshuar narkotike kanabis sativa me peshë totale 44 kg e 500 g, katër kallope me lëndë plasëse, kapsole Ola detonatore dhe fitil zjarë për cilës në tentativ për t'i trafikuar në shtetin grek, vjen puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë në të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Materialet në ngarkim të shtetasit Suriat Roshi I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprat penale, mbajtja dhe prodhimi I armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, trafikimi I lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe trafikimi I lëndëve plasëse, digëse, helmuese dhe radioaktive kryer në bashkëpunim.
Policia rrugore e Durrësit, gjatë javës që lan pas, si rezultat I shtimit të kontrolleve me radar, janë arrestuar 13 drejtues mjetesh për vepra penale, drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt dhe shkelja rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu janë pezulluar 34 leje drejtimi, nga të cilat 23 për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit dhe 11 për drejtim mjeti mbi shpejtësinë e lejuar. Janë vendosur 1439 masa administrative gjatë javës që lan pas të Dara Sivion, 12 masa për drejtim mjetin në efektin e pijeve alkolike, 22 masa për te kalim shpejtësie, 69 masa për mos vendosjen e ripit të sigurimit, 7 masa për mos vendosjen e kaskës mbrojtëse, 24 masa për përdorimin e aparatit celular, 266 masa për parakalimet të gabuara, 256 masa për shpejtësim mbi normën e lejuar, 400 masa për ndalim, pushim të mjetit në kundërshtim me sinjalizimin rrugor dhe rregullat e qarkullimit, për mungesë siguracionit të mjetit, 374 masa për shkelje të rregullave të tjera të kodit rrugor. Vjet në pranë nga 20 vjeçarin e Gjirokastër, operacioni nga strukturat hetimore të drejtërisë vendore të policisë Gjirokastër në bashkëpunim me komisariatin e policisë Sarandë bën të mundur arrestimin e 20 vjeçarit I dënuar me 2 vite 8 muaj burg për armbajtje pa leje. Si rezultat I të cilit u bë mundur kapja dhe ndalimi I shtetasit të shpallur në kërkim Suriat Roshi, 20 vjeç banues në fshatin Mesopotam Sarandë, të cilët gjykata e apelit Gjirokastër ka dënuar me 2 vite 8 muaj burgim për veprën penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi I armëve, shpërthyese dhe I municionit. Gjithashtu, si rezultat I hetimeve të kryera nga seksioni për hetimin e narkotikeve dhe trafiqeve të palishme në DVP Gjirokastër, rezulton se ky shtetas është njëri prej autorëve të ngjarjes së ndodhur në datën 28/12/2021 në pyllin midis fshatit Kakavi dhe fshatit Dritë, ku nga shërbimet e policisë u gjetën 42 pako të mbështjella me qese plastike, në brendësitë të cilave kishte lënë të dëshuar narkotike kanabis sativa me peshë totale 44 kg e 500 gram, 4 kallope me lëndë plasëse, kapsola detonatore dhe fitil zjarr për cilës në tentativ për t'i trafikuar në shtetin grek, vjen puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë në të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Materialet në ngarkim të shtetasit Suriat Roshi I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprat penale, mbajtja dhe prodhimi I armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, trafikimi I lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe trafikimi I lëndëve plasëse, digëse, helmuese dhe radioaktive kryer bashkëpunim. Në Shkodër arrestuan tre shtetas pasi reklamonin drogë dhe armë në rrjetet sociale. Finalizohet operacioni policor I goduar Investigation për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve dhe armbajtjes pa leje. Në vim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve dhe armbajtjes pa leje, pas një pune investigative të pandërprerë për dy vëllezër që shpërndanin video dhe foto të armëve dhe lëndëve narkotike në rrjetet sociale, strukturat hetimore të drejtërisë vendore të policisë Shkodër në bashkëpunim me forcën operacionale dhe shqiponjat e DVP Shkodër, finalizuan operacionin policor të kuduar Investigation, në kuadër të cilit u arrestuan në flagrant shtetasit me iniciale FM 18 vjeç, EM 21 vjeç dhe babai I tyre, shtetasi me iniciale GM 50 vjeç, banues në fshatin Bardhaj në Shkodër. Në vijim të veprimeve gjatë kontrollit në banesën e tyre, u gjetën dhe sugestruan në cilësinë e provës materiale 2 kg 34 gram lëndë dyshuar narkotike tike kanabis sativa, një armë zjarri, fishek luftarak, dy aparate celulare dhe një automjet. Materialet procedurale u referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për vepra penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve, mbajtja pa leje dhe prodhimi I armëve, shpërthyese dhe municionit dhe pastrimi I produktit të veprës penale apo veprimtarisë kriminale. Ka përfunduar mbledhja e Këshillit të Sigurisë në Bullgari I thirrur nga presidenti Radev. Në konferencën për media e cila përfundoi vetëm pak para minutash, Radev tha se integrimi evropian I Shkupit ka ngecur për në mënyrë që ky proces të zhbllokohet, Maqedonia duhet të përmbush disa kritere. Radev tha se Sofia pajtohet që Tirana të nisë negociatat në Bashkimin Evropian, pavarësisht nga zhvillimet e Maqedonisë së Veriut.
Bullgaria ka vendosur disa kriterje që të zhvillohet integrimi maqedonisë së veriut në mbledhjen e këshillit konsultativ të sigurisë kombëtare I thirrur nga presidenti bullgar Rumen Radev, është kërkuar që të vendi të dalë me një qëndrim të përbashkët lidhur me veten për Maqedoninë e Veriut. Bullgaria të vazhdojë të zhvillojë një dialog të hapur me Maqedoninë, por edhe të garantojë të drejtat e bullgarëve në vend. Radev tha për media se integrimi evropian I Shkupit ka ngjecur për në mënyrë që kryu proces të zhvillohet Maqedonia duhet të përmbush disa kritere. Ai tha se procesi nuk duhet të kushtozohet me afate, por me përmbushjen e detyrimeve që dalin nga marrëveshja për fëmijësi të mirë. Presidenti bullgar tha se Sofia pajtohet që Tirana të nisë negociatat me Bashkimin Evropian, pavarësisht nga zhvillimet në Maqedoninë e Veriut, duke lënë të kuptohet se dialogu me Shkupin për zgjidhjen e ngërçit mes tyre do të zgjasë. Po pse Bullgaria po pengon Maqedoninë e Veriut? Qeveria bullgare ishte kundër konferencës së parë ndërqeveritare me Maqedoninë e Veriut për të vazhduar negociatat me qeverinë e këtij vendi. Bullgaria kërkon nga Maqedonia e Veriut të njohë rrënjët bullgare në gjuhën dhe historinë e saj, madje u dëgjua dhe kërkesa për njohjen e gjuhës së vendit, jo si maqedonishte, por si dialekti bullgarishtes. Ish kryetari I Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, është liruar nga paraburgimi në Hag, duke u kthyer ditën e sotme në Kosovë për shkak se të premten e kaluar, aty I ndroi jetën e ëmë. Veseli u kthye në Mitrovicë me familjen e tij me masa të rrepta sigurie. Ai fillimisht ka shkuar në Vareza, në fshatin Bërboniç, ku pret e ëmë dhe më pas është lejuar të vizitojë edhe familjarët e tij në Bahir të Mitrovicës. Ish kryetari I Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, ka vizituar ditën e sotme varrezat e fshatit Brëboniç të Mitrovicës, ku është varrosur nëna e tij, e cila u nda nga jeta disa ditë më parë. Veselit I është lejuar vizita në familjen e tij në Kosovë nga dhomat e specializuara të gjykatës së Hagës. Ardhja në Kosovë, Veselit u mundsua sipas rregullore së dhomave të specializuara, e cila lejon lirimin e përkohshëm nëse ekzistojnë shkaqe humanitare, një ndër to vdekja e një familjari. Nëna ishte prori të ushtrisë çlirimtare të Kosovës vdiqte premten më 7 janar 2022. Ndaj shkrujët Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli rëndojnë akuzat për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Që nga nëntori vitit 2020, Veseli, së bashku me ish-presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, Recep Selimin, Jakup Krasniqin, janë në paraburgim në Hagë. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka që ne kishim përgatitur për ju. Bashkë takohemi në edicione të tjera informative. Deri atëherë, mirë takofshin.